sallallahu alaihi wasallam, na edhe na i preferon disa lloj të dhikrave që njeriu para se merr me fletë të jetë i fortifikuar nga ana e shejtanit. Të jetë i fortifikuar nga kurthet e shejtanit që mos i bojnë atij lojra edhe në gjumin e tij. E të bën të flenë, të pushon rahat, që të zgjohet dhe të vazhdon misionin e tij për të cilën a kriju. Që transmeton Hafsa e cila thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur binte të me fjetë e nënte shuplakën e dorës e gjatë në faqen e tij dhe thonte Allahumma qini adhabak yawma tab'athu ibadak, e thonte këtë tre herë, o Zot i madh, më mbroj nga azabi yt ditën kur do t'i ringjallë krijesat e tua. Pra shumë transmetime kanë ardhur nga ana e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bën dhikra të ndryshme para se merra me fletë dhe ka nuk e ka pëlqejë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka pëlqejë që njeriu të bën me fletë pa e përmend Allahun. Transmeton Ebu Hurejra, i cili thotë ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonte, nëse njeriu bën me fletë dhe nuk e përmend Allahun azza wa jall, do të dëshpërohet ditën e Kiametit. Dhe nuk e nein meni neje njerëzit dhe nuk e përmend Allahun, vetëm se do të jenë të dëshpëruar ditën e Kiametit. Pra gjithashtu preferohet që njeriu kur të bën me fletë ta bën jetë që të ngritet, të bën namaz natë. Që të ngritet, të bën namaz natë. E nëse e muajnë sinjtë e tij, pra e zën gjumi dhe nëse zgjohet, sevapin e ka sipas niyetit. Që transmeton Ebu Darda radhiyallahu an, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur vjen te shtrati i tij dhe e vendos që të ngritet, ta bën namaz natë dhe e zën gjumi derisa zgjohet në mëngjes. Pra e zën deri zgjohet në mëngjes. Thot e ka shpërblimin për atë të cilën e ka bon jetë, ndërsa gjumi ti ka qenë sadaka e Allah që Allah u e ka dhuru. Pra ku të bashkë me fletit, s'pa ku banë një jetë, mu që para sa bojnë një folë dire qatë të masë. Nga se të ka anë i transmitim që thuhet për njeri që azgju në mëngjes, pra azgju me folë sa bojnë, mirë për nuk azgju me folë në maznate, ka anë i transmitim që thot ka thonë për jamir Allah, Kjo është një njeri që shejtoni ka urinu në veshin e ti. Pse për çkak se nuk ka zgjuën ai me dëbu shejtanin e ti. Pra ai që nuk e përmen Allahun Azza wa Jall, runa zot shejtoni e shëndron atë njeri, apo në veçanti si që ka në transmitim, veshin e ti në shole. Për çkak se nuk e përmen Allahun Azza wa Jall. Për këtë arsye pejgamberi Allahut nuk i ka pëlqejë disa lloj njerëz. Cilët janë? Ka thonë ato që bërtasin në treg gjatë ditës. Pra ka on kontekst me një shprehje shumë të rëndë. Ka thonë sikurse i përngjojnë runa Zot gomorit gjatë ditës, ndërsa ngordhësirave gjatë natës. Natën si ani zonin. Natën nuk ngritën, sikur me kon pasiva, sikur në kon më kon kom. Ndërsa gjatë ditës bërtasin ka të mërrin. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, besimtarit nuk i takon kështu me qenë, po besimtari kur të veçohet me Allahun e tij mu kënaq në ta. Për atë thonë Ibn Taymija se këtë dunjo është një xhennet. Kush se shijon këtë xhennet? Kush sin këtë xhennet e ka vështirë me hin xhenetin e ahiret. Cili është ky xheneti? Xheneti i dunjos është në veçanti kur të veçohesh me Allahun tan. I than Ebu Hasan al-Basriut Ebu Saidit, pse ne po përpiqemi gjatë ditës të përgatitemi mu çu natën. Ke pa një orë kupton? Kejt përgatitjet i bën ditës, flen drejt, flen para drejt, flen pas drejt. Ha? Ka disa kajlulën, kanë problem me kajlulën. Kajlulën çka thon pushimi drejtës. Edhe thot dietar kanë ndryshuar mendimin. Disa thonë është para drejt, disa pas drejt, unë thot po flej edhe para drejt e pas drejt e mos dal pi khilafit. Ha? Ta ditën gjum edhe natën dire qatë namazën i bojnë. Përpiqen a kudon ngritën natën, dire qatë namazë gjatë natës së një bojnë. E tharën Hasan al-Basri, qka nga puna jonë? Pse nësën po zgjohë natën me apo Allahu dire qatë namazë? Tha, ju kanë ranu gjunat. Tha, keni pa dhe një pushtetarë, dhe një qeveritarë mu vequen, jashtë orarit punës me dalë, me hecë, me dikanë, vetëm me atë që e dojnë. Me kanë e pikafënë. E ka me ato të cilët i shkon muhabet.
me ato që ka afërsi, me ato që ka miqasi. Për këtë arsye dhe thot Allahu, nuk ja mundson mu veçu gjatë natës ati që nuk ka Allahu azza wa xhel me ta afërsi. Për ata nuk ka problemi veç mos ngritje natë. Po problemi është se kjo të ndaludon se jemi largë Allahut azza wa xhel. Kurse Allahu azza wa xhel i ngrit, qofshin dhe nëse flejmë pak, zemrat e ngjallat të cilët janë të miqësuar me Allahun. Flejmë pak, zgjohen shpejt. Për shkak se Allahu azza wa xhel i tharet. Për atë spaku, nëse s'mundesh të zgjohesh, bane një jetë mu zgju natën. Vitrin e falë para gjumit, se vrigës e potik. E pasaj nëse zgjohet, a me falë vitrin, s'ka di vitra me një natë. Fali dhe në qatë namasej, Abdullah ibn Abbas i thonë, Për nga meri sallallahu alaihi wasallam i falë të dire qatë namaz edhe mas vitrit. Deri sa i ka falë për nga meri Allahut në kam e kura plak i ka falë ullët. Apo i ka falë këto ullët edhe kur ka mujt në kam. Pastaj kur u plak i falë të dhe namazin e natës edhe vitrin edhe këto dire qatë i falë të për nga meri sallallahu alaihi wasallam ullët. Qofsh edhe ullët për nga meri sallallahu alaihi wasallam nuk e kalon këtë sunnet që të veqohet me Allahun e tyjë.